Shohim pak temën e ditës dhe mënyrën si zhvotuar në sondazh pikë të. Në fakt temën e ditës nuk e kemi ndryshuar, kemi atë pyetjen kryesore drejt për drejt për secilin nga ju, për ata që na ndjekin dhe ata që duan të japin mendimin e tyre nëpërmjet votës në sondazh pikë të. Si e vlerësoni ose më saktë jeni apo jo dakord me iniciativën për sovranitetin e urdhrit Bektashi? Dje pati reagime të ndryshme, programe televizive, edhe këtu ne kemi trajtuar më gjerësisht në fakt. Janë 3621 vota në sondazh.tv. 23% e atyre që kanë votuar e vlerësojnë si të drejtë ose janë dakord. 65.6% e atyre që kanë votuar e vlerësojnë si të gabuar ose do të thotë që nuk janë dakord me krimin e një shteti apo mikroshteti brenda shtetit shqiptar. Në këtë rast, Selia do të ishte në Tiranë dhe 11.4% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Marrim telefonatën e parë për mëngjesin e kësaj të martë, por gjithmonë e theksoj që diskutimin do bëjmë shumë më gjerësisht edhe për te temës së ditës patjetër. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, Andi, mirëmëngjes. Ju dëgjojmë me vëmendje, ju uroj një ditë të mbarë. Ne kemi vogël e ka. Patjetër, patjetër. Të vogël, të madhe, të mesme, patjetër. Të vogël, ajo është vëjtje madhe, po unë dhe mbaj të vogël, dhe e quaj të vogël për ju. Më thuaj, më thuaj. Ka arsye pse. Arsye është, a i nga mashkullora e Gjirokastrës një, dhe Gjergj Nikola i Shkodrës dy, të përzicëm të tuku mund, unë të hapë gojën, se unë vetëm këtu kam gjetur një të drejtë demokracie, vetëm të televizioni Report TV, në vend tjetër në mënyrën absolute. Faleminderit, e vlerësoj. Ase Berisha, ase era. E vlerësoj, faleminderit, po. Dhe tashi të hymë të tema. Pa tjetër. Po, shna duhet edhe ato kupona mora, dhe kërkon kërë ministri im. E së kërë ministri im, se se e kam votuar nga 90-a e dheri më sot, Andi. Këtë kërë ministri e kam votuar nga 90-a e dheri më sot. Që me duhet mua të ashtë që të bëjt një kupolle aty në Tirana i, nga 27 hektarë, në një kohë që unë në rrëfin e Vlorës mund të kisha me mira qëndra strehimi dhe fusja kohën. Si kur mos e sëmë të zoti, e zbulla u adhea, të hemi aty të regateta, unë jam unë me sheshë dhe sëmë të fusë kohën. Më ka veni vetëm një uli, po edhe ata jam degratuar të ashtë i afare dhe jam bilë vetëm uli të Vlorës, uli të vejgjën. Në vëtë që aji andi të mendoj për popullin, e pleqeruar, se nuk ka një luftu andi, në Shqipëri, në Vlorë, po të vijë, në Vlorë, do shikot vetë po përbërë, si puna ime. Iki rrugës, dhe mendojen, ka në një qështë, ja, ben, farmaci, zëtrirë, ne pak më vëndëshojmë me detaj, po ndoshta, e ndoqë dhe shtypin e ditës dhe një opinion nga Benandoni, nga analisti, ishte në lidhë me këtë që thatë. Shqiptarët po shtektojnë, shkruan Benandoni, në fole, mbetën vetëm politikanët. Te ka e që thoni, po ikin në gjithë ditë. Po nuk e di, andi, andi. Kam një mëllëp dhe kam një dinjat dhe kam një malkim shpirëtëror për këta loj politikanët. Andi, e shtatë, andi, shë ka qëtë. Të mështoj mua i, unë marrë 110 milet, atë janë mështoj 4 milet. 4 milet janë 2 kg domate, Andi. Po, po. Po jemi fleqër, Andi, oru, flasin e bërë fleqër, oqin këta, po të kanë që kemi ne. Okej, mirë. Andi, dhe të urojë shëndet me gjithë familjen tërë, të kështë shëndet e tjetë mirë. E dhe po mundë, të përja telefonin, atë përë zotit. Jeni mirë pritur, në program, gjithën mirë pritur. Unë falenderoj për telefonatën edhe më vjen mirë që jo thjesht në këtë program dhe në Report Televizion keni gjetur një dritare, por më vjen mirë që ndjeni aq komod sa bëni sugjerime, bëni vrejtet e tjerë. Edhe jeni shumë mirë pritur t'i bëni. Po kjo çështë e linjës telefonike në fakt nuk është se kemi shumë në dorë të bëjmë. Është çështë e linjës telefonike dhe në njerë dhe mund të kryoj pak mundim apo pak bezdisje sa t'kapet ka telefonata. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhironi. Mirëmëngjes jam. Ulini pak zërin e televizorit, ju lutem. Në lidhje me... Po. Po e mëra vesh. Në lidhje me... Në temë. Të lutem, ulini pak zërin e televizorit. Se ka... Ka interferim që të komunikojmë... E ka shëllë komplet.
Okej, okay, më thuaj. E ula komplet. Dakord, dakord, më thuaj. Ai situata, po, kjo është një gjë që do nuk e di pse mori kaq flak se duan këto studiot, se duan sikur duan zjarfikset këto shuaj. Që vërtet, ne kemi shqiptari në politici është i prap për gjithat. Dhe është teoria atyre vazove që kënë dykin vazo në një tavolin i kish njëri, të gjitha kënë të mbillura, njëra kënë hapët. E pyetën e kujtë është kjo e haputa? Është e shqiptarve ta, se ata se në njëri tjetrin këtë dalin ta. Dhe kjo u pa që të kadareja që dhe sot janë bushur shqiptarët me kadareja mos të bëhet e bënin shqiptarët. Dhe kur dikë folën që gruaja e pamartuar dhe i vdekuri nuk shajen, ata e shanë se të tjil janë. Dhe kjo nuk përbën bektashizmi, është a i që ka sot bjorë që që një nga gjigandët e gjithë vëndeve arabe, do me thënë Haji Bektash Veliu, kë bëri studi, 6 vjeti bëri studime të feve, budizmi, hinduizmi, bëri në lindje. Dhe 9 vjeti bëri këna Egypti, Izraeli, vëndet arabe, Damasko e të gjitha. Dhe nëzori një fe të reduktuar, biles, jo vetëm për kishë vështisi që në fillimaj, kure bëri, sepse doli kunder në sektit syni, që është Perfect. Nga sektet më të egra njerëzore fetare. Këtë e dim të gjithë. Zotrin, në këtu të ju, kjo, tani, fatmirësisht, po. Po pra jo, ju personalisht, si ju duket kjo iniciativë? Vjeni apo jo dakord, çfarë mund sillte, ose pse vjen si iniciativë, pse vjen në këto momente të tjerë? Me atë që ju keni paralizuar. Po, për shumë, komuniteti musliman i Shqipërisë, dhe reagoi, ishte i shqetësuar, paka shumë ishte kundër. Kryeministri dhe reagoi sërish, vion dhe ta mbështeste. Po. Si e gjykoni ju, domethënë, nëse këtu kjo është ideja që të merret mendimi i juaj i qytetarëve. Unë gjykoj faktin. Po. Fakti se erdhi, domethënë, përfaqësuesi mbasi e mbyllën arabët, si një feja më inteligente, më mirë dhe kundër synive që bëjnë rreth 90% të islamik dhe arab, synit janë fea me egrë, ne dim që bata janë që njerëzor në gjërat, në veshje, në të gjitha me resevate. Na erdhen këtu edhe thonë, do vishme mua dhe kjo pik unë them se kjo fe është e do një qendër si që ka kristianizmi, okay. Ortodoksia që ka në Rusi, që bëkon luftrat që pushtuse, serbët, janë në për aktivitetet e tyre bëjnë në për këto institucionet fetare pushtuse, kurse bektashizmi nuk bekon luft, nuk e bekon luftën pushtuse, që liru se po, të ketë kënë dhe pikat marje të luftës nacional shqimtare. Jo, as shejtane s'është, po, ta quajmë s'është. Mirë, zotri. Te unë jam do me thënë të kjo pikë, që kjo duhet vendoset, është gjëja me mi dhe më e vërtet, është gjëja mi, mos e do vi bota, do vej aty, ta vizitoj, do thëmë, pa nuk do bëjnë luftra e qëliri me buridhevët, për Shqipëri. Mirë, faleminderit. Shqipëri fa njën të fundit, fare. Po. Shqipëta. Te shqiptarët të u krijua loja masone që është vdekje pruse. Okej, të lutem, mirë, faleminderit. Të përshëndes për telefonatën, të lutem, që të ke unë si të marrim edhe mendime tjera. Ju dëgjova dhe ju kuptova. Edhe në fund që një farë mënyre vot ka pakur mendimi tuaj që jeni një farë mënyre pro kësaj iniciative. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Falë mirë mëngjes. Të përshëndes, ju dëgjoj mjaft mirë. Mendimi juaj. Ju dëgjoj. Sa për temën e ditë, sa ndi? Po? E dija i papo, me putë ka e sen pa fushote, të hekëm të mene në në jekë nej. E nuk është një gjo, gjitha punët, sekte të tërë katolikë, mëslimën, një anë tjetë, dhe të shenë, këta jam dhe këtë më të parafullësin, që njën sekte të tërë kanë punët e vetë, Po a mund të regulohet me lizë dhe me kushtetu.
Se nuk ka një kishe. Po? Ose kishe s'ka. Me gjitha ta, ashtë me nëjmi t'i edhe s'keshe dhu. Do të hilët në komunitet, po të në ishet me kushtetu, nuk si e probleme, bërë që me turistike, asë kishe. Ashtë kështë shata botërore. Po? Pra që nuk ka një problem, nuk e dihise, që se, a, jam dëkot, presidente, mund bandë një presidente rëzikshëm, që se lihen bishtë të pas. Që jetë në gjopë asaj, arë gjopë tjetë aja. Okej, okay. Mirë, kene... Më në kushtë të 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 edhe shqiptar? Mund të bëhet, thonë, ju, nuk e në gjithë keqe. Keni diçka tjetër? Jo, jo, asë gjopë shkëm. Faleminderit. Emisionin faleminderit. Patjetër faleminderit edhe për mirë kuptimin. Kështu që më njëherë marrim pa u mërkojnë tjetër opinion, urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Vjeni të votoni dhe në sondazh për këtë. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se vini në program, ju dëgjoj me vëmendje. Faleminderit. Më vjen një vërejtje për ju. Patjetër. Ulini pak zërin televizorit. Mirëmëngjes, kam ulin... një vërejtje. Patjetër, patjetër, po ulini pak zërin televizorit. Po. E ullë. Edhe kështu që juve e këtë të prupa. Mm-hmm. Pra syje. Pra syje se ju i lejon një të flasë i shumë. Njeri ju mund të flasë një fjatë, tre fjatë, sa ka mund që. Jo, me formë bajt gazetën. Po. Unë jam beklasjane. Po. Vetëm i gjithëtën. Pra to, 400 lekë që ka, 20 lekë që i thonë, që ka vënë Edi Rama, Më mirë mos i marim fare. Më mirë t'i lëmë. Që duham? Për që nga bërë të dikë le domate ne? Shqipë bërë të dikë le domate. Pra ndaj, ne të shori të heqi, të heqi ature deputete që marim 3-4 milion a 5 milion sa marim, mm-hmm. Të në një rogën neve, ose pensionine, ose në disë ju pa të më kërën pensionin. Së kështu puna. E zonju, indeksimin... Shumë vjen shumë keq. Indeksimin të 400 lek, do da pra. Keni? Pensionin e keni dikut e 100.000 lek të vjetra? A fërse... Pensionin, jo robin. Jo, e kam 150, po jam e vetëme, nuk kam kërkon, as burë, as fëmija, as kërkon. Jam vetëm, jo 80.000 a pështetit. 150.000 lek... Po e themi të vjetra, mo nuk pëlqen të flasim me të vjetra, nuk pëlqen të flasim me të reja, pa. Si që është edhe shënuar në kartë monedhë, në fakt. Por të ju thoni të 150.000 lek të vjetra, atere shtesa për ju, indeksimi është diku maksimumit e 6.000 lek të vjetra. Paka shumë. Dako, 6.000 lek. U 80.000 do shteti, 8.000 lek, që i thoni ju e me të reja? 8.000 lek i do shteti. Për qëfar? 8.000 lek i do shteti. Për qëfar? Do dritë. Ah, po, okay. Ujë, telefonin, okay. internetin, 80.000 jetë pa lëviz nga vëndi. Mm-hmm. Pra me që të haun, qëtë marri lachet? Qëtë marri lachet? Pa tjetër, pa tjetër. Më më vje shumë keqë, që mene me Beklashan, Beklashan je për gjithë e Shqipëris, për të shi, nuk do bëjmë qeveri më vete, ne tjetër, ajo për. Një kuptova, mirë. Nësë s'keni, nësë s'keni diçka tjetër, ju falenderoj. Udhëro. Jo, ju falenderoj, jo, falenderoj për... Nuk jesë gjatë shumë, se do të qasë e tjerë. Faleminderit edhe për mirë kuptimin e mirë pritur në program. Për shëndetje, pesim e telefonatën e radhës. Mirë më gjësë. Mirë më gjësë, për shëndetje. Në sondazh për të vënë mund të vjoni të votoni. Urdhëroni ju të gjërë me vëmëndja. Për shëndetje, Andi, mirë më gjësë. Për shëndetje, zëjmë, për shëndetje. Ju të gjëj. Sot është tema për Bektashin. Po. Po e dëgjoj me vëmendje. Edhe lajthitje në radhës të kryeministrit. Pse e cilësonit të tilë? Është vend delikat Shqipëria, Andi. Mm-hmm. Është shumë gjyrësh. Mm-hmm. Shtë kërkoj Korça pas Bektashinve? Krajina autonome? Që u qeveris më së miri? Ta kërkoje? E i themi dhe ne kryeministrit. Të na japë... Okejnë për krajinë autonome të Korçës. Mm-hmm. Jam vetëm Bektashin të në Shqipëri. Kaloj dhe në gjyra. Jemi dhe ne. E da ta ortodoksët që i quajnë këta serbe dhe grekë. Jo se ortodoksës shqiptarë, janë ortodoksës shqiptarë dhe nuk janë asë serbe asë grekë.
Edhe janë ata që kanë bërë histori në Shqipëri, edhe që kanë derdhur gjak. Edhe mos na futin në klapë serbë dhe grek, si që e futin zakonisht Korçën. Pse mendoni se u artikulua kjo iniciativë në këtë periudhë dhe tjerë tjerë, dhe nëse do të realizohi, çfarë do të sillte? Nuk di ta shpjegoj. E di çfarë do të sillte? Po. Një tollovi të pashpjegueshme. Për çfarë arsye? Pse? Ja pse? Se shqiptari shitet. Shitet. Në qoftë se ti një benefit sa do i vogël nga kjo gjë, do shitet. E do shkonte. Pasaportë gjelbër. Siç e ka marr gjithmonë. Çan mori? Erdi turku pasaportën turke, erdi greku pasaportën greke, do vindi me këta shinte pasaportën e gjelbër. Ja këtë do sillte. Do sillte një rmuje të paparë. Në këto kohra, kaq të turbullta. Kjo është një lajtësitje, po nuk e di si do marrë dhe nga se ka ardhur si shumë e madhe për ta gjykuar mendja time. Oke, okay, Andi, të përshëndes. Mirë, të përshëndes edhe unë, falenderoj telefonatën, ne si shkurtimisht kemi tjetër opinion në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Andi, mirëmëngjes, Andi. Të përshëndes, të dëgjojmë me vëmendje, më thuaj. Faleminderit edhe unë, ju përshëndes shumë për emisionin. Me shëndet nga zëri më dukeni mirë. Afër të 90-ave, jetë e shëndetë kesh. Jam i mirë sepse Jam i mirë sepse i bën një trajtim vetë ushqim, nuk ha ato që provohen aty me bricitë që i ka futur botë. Shumë mirë, shumë mirë. Ashtu ju tjeni. Shumë mirë. Pinë që kvaj u lirin e mëngjesët. Pinë që kvaj u lirin e mëngjesët, andë, hëtë ke gjithë gjyshi. Shumë mirë. Më thuaj. Shqipëria është vetëm shtetë shqiptarë, pikë. E i kjartë. Ekstremistët që janë arbitë. A i postulati që feja feja shqiptarit është shqiptaria. Feja shqiptarit është shqiptaria. A sa i mbeteni? Vetëm shqiptarë është Shqipëria. Është Shqipëria. Edhe të gjitha ta ekstremistët që hedhin ide armit, është poplët shqiptarë duhet dhe të sotojnë Shqipërin që janë baba e Tiranës, të harrojnë se nuk i arrin qëllimit absolutisht, sepse 1912 Ismail Kemali ka përvuar vetëm një shtetë shqiptarë. Edhe i të mbetet. Ne kuptoj. Nga njëve plejtë po e popa dhe nga njëve sërnipë dhe nga juve. Duhet ju pjesë diçka për këtë pensë? Janë parazit qdo gje, është mënyrë ekstremizmi. Ju kuptova për këtë qështje. Janë ekstremizmët. Duhet ju pjesë pak për pensionet. E kuptoj, jo zëtri, pak për pensionet dhe ju pjesë. Duke pasur parasysh edhe moshën edhe thoni që me ushimet vi pak vërdal që të mbaj veten mire me shëndet, indeksim 4.1%, që më thua? Andi, po Andi. Po. Është i fekturë dhe i ujta se Bogovës që vidim ne të dafinat ati dikur. Po pse infektuar dhe uj Bogovës, qëfar ka ndodhur? A jesh në teren, a jesh në teren. Nësh në natyrë, e i burin. Në gjithë e shkateruan komplet e murë pasëri komptare, e kemi tërturë Shqiprinë në i karos druri, unë dhe moshatarë të mi të gjithë, sot marin një karton që pinë, një kafe të tjere të tje, ne verime i karton në nane betoneve edhe i fsheva të që vetë në mjës po prapë. Ok. Sepse janë të implikuar këtë gjithë për të shakejtë për Shqiprinë. Dekord, falemderit. Nuk e arrinë kurmi me të një. Qa ligjit? Andi. Po e fundit të lutëm. Po, besoj, ju të gjova. Ne. Qa ligjit dhe qa shtetë i Shqiptarë është duku a i merë tre fëmi dhe gruan hithë në lumë, vete vetë gruan me spatët, edhe u shkej unë prapa tje me pensionit tim, u shkej edhe tje në i. Të lutëm, për qare do me atë njeri ti të një? Përse? Eshtë një shtetë që ka një kod penal, një diktaturë proletariati, ku shtetë okay. Ti ka drejtë të ndëroj komin e vetë. Si mbërë komin. Mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonarën, të uroj shëndet dhe çdo të mirë dhe mirë pritur në program. Mirë, vjojmë me programin shtypi ditës ditë dhe marrim telefonatën në radhës në studio dhe kemi në ekran edhe temën e ditës. Si e vlerësoni, jeni apo jo dakord pra me këtë iniciativë për sovranitet urdhrit Bektashi, pra le të jemi një shtet brenda shteti dhe kush ka dëshirë mund të vetë votojë në sondazh.tv. Përshëndetje, mirëmëngjes.
Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj me vëmendje, mendimi juaj. Jo, çan këto ti po po. Po? Po, po. Po të dëgjoj, po të dëgjoj. Po që janë këto pensione, se s'kujdeseni, po vdesim i leti, më qa bëni me, më del Spiro Pali, ma rik, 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 e tjeti, një një shalë, shalë si qa e ka, qalë janë këto bënë që me, më tani më bje Bekdashani, qa Bekdashani, Shqipëria, Shqipërire, më djallë, mos bëni dalimi mi popin, për sëja, për dëja. Po? Po, pra, më je përgjigje mua ati tani, po vritet popli morti. Zamir Stefani ku e ke? Sani Berisha dhe aji e ka vërë, i një meta. Ja dhe aji Bogdanin, ku e ke Bogdanin? Rrje morti djallë qa bëni kështë, e shkatë rëzë vendin, e bëtë në fund fare. Po? Ku e ke? Ho folë morë djallë, si e flori djallë. Qa përgjigje të më japësh mua, ti unë si pensioniste që e kam kimë. Mua ja, vetëm për i lasë nuk më dalin. Nuk e kuptoj eksaktësisht, nuk më duket më shumë si pyetje, ku e ke këtë, ku e ke atë. Do më thënë, okej, okay, e kuptoj, por që... Qatë pyetje të bëjë, të gjitha kemi pyetje, po s'ke ko mondial. Mirë, dakor, nëse ke diçka thelbësore, ne këtu jemi për ta diskutuar. Po për çfarë të flasë, për, do më thuaj. Pensionin ke shumë drejtë, nuk e vënë diskutim. Po qatë edhe nëse më zbulon shifrat. Ju dëgjoj. Të flas për pensionin. Të flas për tash. Po, patjetër. Për një tip po ikën. Fletnia ka kelu vetëm. Ha, më jep mua përgjigje mua ti tani, zotni. Okej. Mirë. Po ça të bëjmë ne tani? Vetëm ka ngel kjo, më mirë vrit veten dhe mbaroj puna. Ja, pse ajo është shumë e gabuar. Mund të jetë më thjeshta, po është shumë e gabuar. Sëpse për te 1001 vështirësive, njëriu do t'jetoj jetën, ta kemi gjithë, le temi sa më gjatë edhe në shëndet. Exakt. Vetën atë moment. Ne kuptoj. Mirë, faleminderit. Faleminderit, zonjë. Faleminderit për telefonatën. Marrë një tjetër opinion për shëndetje. Për shëndetje, sepse më pas në duhet në pak publicitet shkurtimisht kaloj. Murdëroni. Për shëndetje. Për shëndetje. Ju dëgjoj mjaftë mirë. Po, Andi, ta bëjmë. Ju dëgjoj, po. Ulini pak zërin televizorit, ju lutem. Pa tjetër, për zotë Andi, pa tjetër. Më thuaj, ju dëgjoj. Andi, thjesht, nuk ka nevoj për. Po. Të punën e Bektashi, në unë jam Bektashi për vete. Po, unë nuk e marrë vesh vetëm një diçka. Po? Ne zdim asë një gjesë, nga ka pjetër asë një ri. Po, ma do menja se do bërë në një gjë e mija. Se kjo është një diçka, është një diçka që bërë ndërkom fare ajo ky komuniteti Bektashinve nuk është shqiptar, ky është ndërkom fare. Po? Edhe kjo ose marrë vesh ta që nëzitojnë e flasin e bejnë do më sikur po bedë nami, po që po bedë? Ata brenda për brenda janë që do bedë brenda për brenda Shqipëris, do bedë asë të një madhe asë të nojët, qërë të posënojët? A ju thoni nuk ka në gjithë keshë, tek e fundit? Asë në gjithë keshë, po si pas ka gjithë keshë, brenda për brenda, okay. A diska, asë në gjithë keshë, qërë të keshë ka këtu? Ju kuptova, mirë, faleminderit, të përshëndes për telefonatën, jo, në vjojmë komunikimin së bashku, të shfrytëzojmë gjitha minutët që kemi dispozicion, deri rreth orës 9. Shohim në ekran temën e ditës, por do të shohim, do të rikthejmë vëmendje dhe mënyrën se si është votuar në sondazh.tv. Dhe duke ftuar gjithë ata që duan të japin mendimin e tyre për këtë çështje, por nuk duan telefonojnë, nuk kapin dot linjën etj. Mund të bëjnë sondazh.tv, shumë thjesht. Si e vlerësoni ose më saktë jeni apo jo dakord me iniciativën për suverenitetin
kishin urdhrit Bektashim, një shtet brenda shtetit këtu në Shqipëri apo edhe në Tiranë. 3717 vota deri në këtë moment në sondazh.tv, rreth 23% e dyrish kanë votuar vlerësojnë si të drejtë ose janë dakord. Mirë po gati 66% e dyrish kanë votuar e vlerësojnë si të gabuar, që do thotë nuk janë dakord. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Në studio diskutimin do bëjmë më gjerësisht patjetër, ndoshta diçka për temën e ditës dhe ndonjë problematik, shqetësim apo edhe tema që ne jemi diskutuar ditët e kaluara. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes edhe nga ana ime, ju dëgjoj me vëmendje. Të ndjek me kënaqësi çdo ditë. Faleminderit. Faleminderit. Po. Për sa i përket temës që keni në programin tuaj, unë ndoqa dhe specialist mërëm dhe pajtojnë me ata që dakord është që këtë e ka bërë këtë fe, e bëri poeti dhe adetari me i matë në Shqipëris në në prashëri, dhe dakord jam se cili ka mendimin e tje që të zgjedi pen që do dhe të relaxet me relaxet shpesërore, duke besuar të feja e tje, kupton? Mm-hmm. Në mendoj që një vend ka që bogër si Shqipëria, që të bëhet një Vatikani bogër, e që duhet të ardhë shumë të mëdhanja. Duhet bërë një institucionet e shtetë si që ka Vatikani. Dhe Vatikani është bërë një shtetë para, nuk e di, 1000 vjetë më para, kur Italia ishte në mbretërira, mbretërira Napolit e Firenzës, e Venetikut e tjera e tjera. Mua më duke si jetë në kjo, mua më duke si jetë e prua, dhe unë mendoj që nuk është, asë momente nuk duhet të bëhet një urdhër si e Markës, it's okay, e kupton, por të bëhet një shtetit vogël, Vatikan, dhe të filloj një përqarje, se ja filluan gjitha një këto petë ndryshme në Shqipëri, oh. E kupton, këtë njësëm nuk duhet të mërë të qeveria shqiptare, por këtë njësëm mund të meni vetë ata dhe të qikoj. Komunitetet fetare, po, ose vetë Bektashin. Keni diçka tjetër? Edhe, unë mendoj që nuk duhet të bëhet. Ju kuptova, diçka tjetër keni? Po, po. Ma thuaj. Do fitra, dy gjera do temë. Po. Përsa i përket pensionin me 4.1, mm-hmm. Do më thënë, nuk e di si kanë darë ata. Në qofë se një pension është 500.000, a i do të marri 20.000 ca. Kurse një pension që është 100.000, do marri vetëm 4.100 të vjetra. Po. Ose 4.100 lekë. Kjo nuk është drejtë. Por unë duhet bëj një vrejtje të gjitha qeverive shqiptare, kur inflacioni ka qenë shumë i lartë në Shqipëri, dhe ka arritur në vlerë 13%, atëre ose nuk bëj pare dhe e pensionit, ose pensionet rriteshin me përqindja, 2 ose 3%. Dersa tani që inflacioni rakë, ta thonë do e bëj me inflacion. E sa, jo se është e mjaftushme, dhe rritjerë përsa për kujtes dhe për qënë korekt, 10, indeksimi është bërë me 8.6%. Paga shumë referuar inflacionit. Për okay, qënë korek dhe për të kujtuar gjithë shka. Faleminderit për këtë, por duhem parë dhe të gjera. Unë kam punuar në kombinatin kimik të Fierit, spakut dhe aju prisht totalisht dhe nuk uajqin vetëm betonet, gjithë metalet uajqin që kishte me mira, me mund të dhe mbi 1 milion euro, do me thënë metalet që u shqitën, ore, kush i mori, kush i prishi, kush shqitë, ku bajtën lekët, të bëhet një investigim nga SPAD. Një guptoj. E guptoj? Mirë. Dhe më falë një gjithë tjetër. Dhe këto komisionet që ngrihen për minatorë, për kohë, si nuk i morën, kombinatin kimik të Fierit, uzinën e kaustikën e Vlorë dhe superfosfatin Lazhë dhe kimikën e Tiranës. Unë shikoj që shumica e ata që punon në azotik të Fierit, shumica kam dekun nga sëmundjet e mushkrisë, kupton? Po. Sepse ati e kishte helmet të latashme. E shak. Ne kur kishte vjedhje, ne ikim në kundër erës, për asuje që mos të stisim ato. Ati e të kalon të një zotë të Noikse, të kajtimi verë, të dilë dhe në fjerë, ngotë në vëndë. Dhe nuk e ditë se qeveria nuk e trajton të shtukën atë, do më thëmë me pretekstin. Dhe që okay. Një kishtë materiale, pompa, kompresora, gjera shumë të vleshme. Ne prodhonim oksigenit, prodhonim narkotën, bëjmë regenerimin e vajë, plus nitratet të ishin për industrinë ushtarake, për mjekësin dhe për avionët. Okay. Prodhonim e shumë gjera tjera.
Mirë, zotë, faleminderit. Mirëmëngjes, përshëndetje, faleminderit edhe regjisë dhe ecim me një tjetër opinion në studio. Mirëmëngjes. Jo më kot i bëjmë e ditë gjithë këto zhvillime nga lëna ndërkombëtare, sepse tashmë bota është shumë globale, në fakt, edhe me luftën në Ukrainë, apo lindjen e mesme me gjithë me luftën në Ukrainë, në një mënyrë apo në një tjetër ndikon shumë tek Shqipëria, që tek çmimet është shumë situata të tjera. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, ju dëgjoj me vëmendje. Jo, edhe një herë për këtë shtetin, këtë të çmendurinë që nxori nga goja pres kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Pse e nisë më si doja ta bëj edhe president Ramën, se e nisë fjalën kështu pres apo jo, apo të shkau për momentin. E këti kryeministri. E, ja, dy herë pres. Presidenti është kukull në Shqipëri, po, ajde. Jo dhe gjoj. Si pas Ramës, në rrasë e Rama, politika nuk është ide e Ramës, nuk e di cila qarqe antishqiptare në botë, ka në ndikuar që edhe kryzë i qmendur i Tiranës të dalin me këtë... Analizën e Shaban Muratit, ish diplomat e lezove në gazetën Dita, mund të ta tregoj në këto momente, me që ju dollet paga shumë në ti në diskutim. Ide serbe, greke apo izraelite? Kjo është e që shkruan Shaban Murati në lidhje me këtë qështë. Plotësisht ashtu është. Rama me këtë do të cili Iranin në Tiranë. Pa atërë është posoli Iranin. Po sunitët Elbasani, Kavaja, Tirana, Durrësi e tëra, të duan edhe ta kalifatin e tyre. Po? Po sigur, ortodoksit e Korçës, të X-it, të Y-it, duan edhe ta të bashkohen ose të ikin me Greqinën. Ore, kjo është shmenduri dhe kjo është trafti kombëtare. Trafti kombëtare... Shumë jashtë për jenë në mendim. Shumë jashtë për jenë në mendim. E kemarë seriosisht... Po, ku e ka mendjen kërdoj kryeministri që me qëfar teza del në këto momente? Ore, për Shqipëria nuk ka halë e Bektashive. Nuk ka halet e x-it e y-oneve, ka halet ekonomike, ekonomike, jo halet feja, ka thënë me Hemingway, ashto pjumit të vafërve, do më thënë me këto do t'i helmojë t'i tresat e vafëra. Aty në Izrael, është që di, si ka mundësi përndimi heshtë, si ka mundësi kjo Amerikë që neve e pretendojmë është gjepi demokracisë botërore këte ande e kjo Europë, Si hesht. Atë nazisti në Ukrajina se mbron me gjdo, se dhe ju hebrejesht, Zelenski. Ok. Vritën e pritën aty, asgje zbehet. Asgje, nuk e di. Përndimi është gjakatar. Faleminderit. Faleminderit për telefonadën, për shëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Ecim me një tjetër opinion, shfrytëzojmë 10 minutat që kemi ende në dispozicion. Shpeshherë programin e kombinojmë edhe me zhvillimet e minutave të fundit, për që pak më parë u bë me dije disa prej tyre që kishin bënin me arenën ndërkombëtare. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes. Të përshëndes, të urojnë ditë mbarë. Më thuaj. Të përshëndes edhe unë për sjelljen e mrekullueshme që ke me bizatusët. Po, unë desha të tëmë diçka. Pa tjetër. Më vjen shumë keq sa njërës që paradikojë ka shumë sistemin e fes që shikon të ndërtohet. Qëfar të keq e ka Italia nga Vatikani që është atje? Pashkjetesa fetare në Shqipëri është një model për të gjithë botën. Dhe ki Bektashiani kur shkojë në Paris atje në ato problematikat që u kryuan atje, bërë një jehon shumë të madhe dhe një... Të katër, ishin të katër në Paris, ishin të katër klerikët, profesorët dhe besim fetare, kra për kra me njëri tjetërin, ishin të katër. Edhe... Mos t'i harrojmë këto i dashur, këto situata që kam, këto uratë situar që po i servirë popullit, pra ndaj më vjenë shumë keqë më të agojë të liga që do të shtuhet ajo. Një problem, si individ kam... Valkusët e financojë këtë, sepse ne jemi shtetë i varfër, një Vatikan të vogër në Shqipëri. Besimi shqiptarë është absolutisht, i lirë. Asiherë feja nuk ka prisur punë kur është në linjën e vetë. Feja ka prisur punë kur është në pushtetë, zotëri, si në Greqi. Që në qovë se në prisur në mërë në Hasan të bësë Pavlo, atëherë bëhe burimirë. Hasan të burikeqë, kështë të
këto janë mbjellje të këqija që bën FEA-n, nëse është në pushtet. Pra, në fund të fundit ju thoni s'ka asnjë gjë të keqe. E mbështesni. Sa, vetëm problemi është financimi sepse ajo është një shpenzim i madh të bësh një mikrostat të vogël. Okej. Okay. Megjithatë, bëna që të jenë menuar dhe ato gjëra. Faleminderit. Të gjithë të mirat dhe të jesh mirë i dashur. Faleminderit dhe unë ju përshëndes. Dhe uroj shëndetet çdo të mirë, jo vetëm ju, po të gjithë ata që bën pjesë të programit, të gjithë ata që na ndjekin. Dhe shëndetet çdo të mirë të kenë gjithë shqiptarët kudo ku punojnë e jetojnë, patjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Votat në sondazhin e ditës i keni dhe her pas here poshtë në ekran, sondazhi her pas here shfaqet siç është në këto momente. Ju dëgjojmë me vëmendje? Mirëmëngjes, mirëmëngjes, ju dëgjojmë me vëmendje. Atëherë, lidhje me këtë temën e ditës, unë nuk jam, si të thosh, një qytetar që mund ta gjykoj se si është e drejtë ose e pa drejtë. Mm-hmm. Prandaj i mbetet më shumë historianëve se sa edhe gazetarëve, sepse nëpërmjet historianëve ne kuptoj shumë gjëra të ndryshme. Por andi, në qoftë se mundshme, mund kalojmë edhe një temë tjetër. Patjetër, absolutisht. Unë flas nga Italia. Mm-hmm. Edhe kam dy problematika që mund të flas, për pensionet dhe për rivlerësimin e pronës, në qoftë se mundur. Se, po, ju dëgjoj. Ju dëgjoj patjetër. Për pensionet kryeministri duhet të jetë më transparent kur flet me qytetarin. Ne si pensionist duhet më tepër të përqendrohemi në vlerësimin e pagës të një pensionisti. Pra duke marrë për arsysh botën e jashtme, mm-hmm. Një pensionist nuk mund të, një person me 20 vjet punë që ose 15 vjet punë, nuk mund të marrë një rrogë një pensioni i tillë 90.000 lekë, është pa dëgjueshme zotë gazetar. Mm-hmm. Është pa dëgjueshme. Pra, duhet të ketë një transparencë. Pse ka ardhur kjo pagesë në këtë pikë, siç i themi neve. Mm-hmm. Pra nuk ka një, ky parlament nuk shtrohet të nxjerrë me gjithmonë vlerën e një pensionisti që duhet marrë, pagesën që duhet marrë, realitet. Mund të jetë një pagesë 70.000 lekë, 60.000 lekë, 90.000 lekë, është e pa dëgjueshme. Në asnjë vend botës, edhe në Afrikë mund të shkosh, nuk i dëgjojmë këto. Aty në Itali, me njëri që keni, sa i kanë pensionet, kështu në përgjithësi? Nuk po i futemi sa vite pune, çfarë pune kanë bërë, etj., po sa i kanë pensionet? Po, ja, po ta them, një person që nuk ka punuar fare, merë 530 euro. Mm-hmm. Pasenja sociale, 530 euro. Po, një qytetar që ka punuar 20 vjetë, merë 780 euro. Në kuptoj. Pastaj një që ato për që ka lunë, pensionet nuk janë në 1200-1300 euro. Pra shikoj që ndryshimi, nuk është mundshme, një person, një qytetar që ka punuar 20 vjet në Shqipëri, marri 90.000 lekë, 100.000 lekë. Ku jemi ne këtu, ku jemi? Populli në këtë formë duhet të ngrihet, të revoltohet, jo me si themi ne me revoltacia, po me votën, me protesta. Okej. Okay. Për rivlerësimin e kryeministrit. Po. Ish duhet të menaxhoj kohën për rivlerësimin e pronave. Po? Po. Shumë shpejt, shumë. Përsa i përket rivlerësimit, mendoj edhe një herë, në Itali, ai nuk paguhet as 1% për shitblerjen e shtëpisë parë. Unë para një viti kam fitur shtëpinë, s'kam paguajt as edhe një lek. Sepse shteti nuk është ai shtet që duhet të përfitojë nga kjo shitblerje, por shteti duhet të nxisë sa më shumë të ketë të tilla shitblerje që rritet dhe mirëqendja, ose si themi ne, nuk parashikon që të vjeli popullin me të tilla gjëra. Jo, kuptova. Kjo 5% që 3% që duhet të jetë për shtëpinë e dytë. Jo, për shtëpinë e parë. Jeni shumë i respektuar dhe faleminderit për telefonatën, edhe unë ditën e mirë. Ju uroj edhe vlerësoj që na telefononi dhe na ndiqni mbi të gjitha nga përtej Adriatikut, pra nga Italia. Mirëmëngjes, përshëndetje.
Marim tjetër opinion, ndoshta mundet e fundit për mëngjesin e sotëm. Urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, ju dëgjoj me vëmendje. Po trajtoni, po trajtoni tim të marr tash dy ditë. Një shkohet një marrë edhe dhe gurë, nuk i qojë një qimë turë të smunën me në gjerë. Kja është një shpojë e popullit. Po, po, e di, edhe, e di shumë. Në shkohet kërë ministrë, ilëshën da tema kështu, ilëshën da zhona, ka pa në shkohet për open balkonin, më vena umorë të ju si televizion, një mujë aty me temë të diskutue, edhe pat të shkohet e temë tjetër për pasaportat e artare, papa edhe për atë, edhe me atë e një marë shumë ku, doli edhe problemi, edhe problemi, pasaporta dhe një tjetër, e pasaporta, e, kush të thonë aty, kolegët, shokët, që të thonë pasaporta dhe jeshile. Ja, shumë tje, familë. Një pa, e kanë fjallën që kë kryministrë, ja fut këtë dhe zonë dhe shef onra natën dhe delë manë në ditën dhe ilëshën të rënë. Qa shtetit bektashni e borë dhe dhe pa qa te kashte me një komunitet më Vatikoni pa qëpun ka dhe bektashni e të shime kenë me pas komunitet me pas edhe me pas edhe pashaporta. Me kë jeni aty? Jeni me, nuk e di, me tafër, me shoqërime, po konsumën e kafe, diçka, po jenë banes, se shoqë që jemi personat tjerë, kuptoj që jemi personat tjerë. Ja, me shëtësri jam, se unë nuk jam, unë të kam thonë, unë jam punë dhe nuk jam para televizionit. Shumë mirë. Mi përshëndet gjithë shoqërinë e punës kene. Aty të falenderoj për telefonatën, mbritëm fund programit shtypi ditës dhe ju edhe për mëngjesin e kësaj të martë.